Stuja isha ka lëndetin dhe ka prekur tokën në Evropë. Errat e forta dhe shiu i dendur kanë sjellë ndërprerje të udhëtimeve dhe kanë lënë dhjetra mijëra shtëpi pa energji elektrike në Mbretërinë e Bashkuar. Pjesë të Irlandës Veriut, Anglisë Veriore dhe Skocisë kanë parë errat më të forta në dekadat e fundit. Shpejtësia e furtunës shkon deri në 159 km në orë. Rreth 45.000 njerëz në Irlandën e Veriut ishin pa energji gjatë natës, si dhe 8.000 në Anglinë Veri perëndimore dhe 3.000 të tjerë në Wales. Impianti bërthamor Sellafield pezulloi të gjitha operacionet. Qeveria tha në një përditësim se nuk kishte probleme sigurie. Në Skoci pati ndërprerje të shërbimeve të trenave. Ndërkohë moti i keq raportohet edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ngricat, sasitë mëdha të borës dhe temperaturat nën zero u kanë marrë jetën mbi 90 personave atje. Shumë godina janë shndruar në statuja Akulli. Përveç errorave të forta ka pasur edhe përmbytje. 25 humbje jete u regjistruan në Tennessee dhe 16 në Oregon, i cili mbetet në gjendje emergjente pas stuhive të forta të akullit. 10 mijëra njerëz mbeten gjithashtu pa energji. Në një incident në Portland, 3 persona u goditën për vdekje nga korrenti kur errat e fuqishme shkaktuan rënje në një linje elektrike që goditi automjetin në të cilin po udhëtonin. Një foshnjë që ndodhej në makinë ka shpëtuar. Zyrtarët e Mississippi po hetojnë gjithashtu personat përgjegjës për lajmet e rreme në internet, për mungesën e mundshme të furnizimit me ujë për shkak të stuhisë. Gjë që i shtyu banorët të ruajnë ujin në vaskat e tyre.